Është zhvilluar sot takimi I parë me median dhe aktor lokal në Durrës, ku është diskutuar mbi shëndetin seksual dhe riprodhues, si edhe planifikimin familjar. Takimi I iniciuar nga Infinite Plus, mblodhi së bashku përfaqësues të organizatave të ndryshme ndërkombëtare, si Fondi I Kombeve të Bashkuara për Popullsinë dhe Agjencia e Shteteve të Bashkuara për Zhvillimin Ndërkombëtar, përfaqësues të institucioneve publike, vendore dhe qendrore në nivel rajonal, si edhe përfaqësues të mediave të ndryshme. Në thelb, takimi I shërbeu shkëmbimit të ideve për strategjitë që ka përdorur Fondi I Kombeve të Bashkuara për Popullsinë për të ndërgjegjësuar dhe ndihmuar gratë si dhe vajzat që nuk kanë akses në infrastrukturën e kujdesit shëndetësor. Arsye kryesore sepse Infinite Plus ka menduar që të bëjë këtë takim, ndoshta një farë mënyrë edhe për të rikujtuar medias rëndësinë e këtyre çështjeve. Dhe pse jo për të nxitur që të jenë të kenë si burim kryesor në FPA, në të kemi para raportet të ndryshme që flasin për temat të tila, një nga pengesat ose më saktë një nga ato çështje që si thuash e shkatërojnë një ekonomi, një vend dhe një komb janë pabarazit. Dhe kur them pabarazit e kam fjalën për mungesën e qasjeve të grave, kryesisht në informacion mbi shëndetin seksual dhe riprodhues, dhe ky fakt ose në fakt ky privim që bëhet atyre e shkakton një sër problemesh. Kemi vdekje në masë të vajzave të reja, martesa të hershme, kemi probleme të tilla të infeksioneve seksualisht të transmetueshme e të tjerë. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe përfaqësues të Drejtorisë Rajonale të Shëndetësisë në Durrës, të cilët kanë theksuar se sipas raporteve, numri I aborteve ka ardhur duke rënë në vitin e fundit, gjë që është dëshmi edhe përmirësimit të shëndetit seksual dhe efektivitetit të përqasjeve të planifikimit familjar.